Nderuar televizionistë, mirëmbrëma, mirëseerdhni në programin Studio e Hapur. Un jam Eni Vasili. Jemi në vazhdim me maratonat elektorale për Chelsin e Bashkisë. Kështu e kemi titulluar ne të Studios Hapur këtë maraton, këtë fushat, që në fakt kërkon pikërisht ato, Chelsat e Bashkisë për të hyrë, për të marrë bashkitë, për të drejtuar ato, për të dhënë vizione të reja apo modele inovative bashkive tona. Asnjë shoqëri nuk është e zhvilluar nëse konkurenca e lirë është zëvendësuar me nepotizmi dhe klientelizmi. Asnjë shoqëri nuk është fuqizuar ekonomikisht nëse tregu është zhvilluar me partit. Ne jemi vendi pa zhvilluar pasi kemi zhvilluar punën dhe aftësinë me lidhjet korruptive dhe nepotizmin. Duket sikur janë frazat e ndonjë politologu, sociologu, por në fakt është kandidati për Tiranën, Gjergj Bojaxhi. Mirëseerdhët. Mirëmbrëmje. Faleminderit që jeni me mua. Përshëndetje. Me mua sot në studio është edhe kolegu Mirëmbrëmje Nazarko, mirëseerdhët, mentor Nazarko. Faleminderit që jeni me mua. Sa po thash, ngjan si retorika e njerëzve që merren me politikën e përditshme dhe jo një njeriu që do të merret me administrimin e një qyteti. Pasi ju e keni në fakt refrenin e fushatës tuaj, antikorrupsionin, antiklientelizmin dhe përshkrimin e situatës me këto ngjyra të paktën deri tani. Po është vërtet edhe një sepse ne gjykojmë që ka ardhur koha që ne të fillojmë të shpjegojmë qytetarëve të Tiranës dhe të Shqipërisë cilat janë problemet tona reale, që të largohemi larg propagandës, larg parullave dhe të diskutojmë që pse ne jemi sot në këtë situatë ku jemi. Neve shpeshherë merremi mbas pasojave dhe nuk diskutojmë shkaqet e gjendjes që ne kemi si qytet dhe si shoqëri. Dhe vërteta është që ne sot kemi ndërtuar një sistem autokratik, një sistem ku një grup biznesesh dhe kjo kast politike bashkëpunojnë në mënyrë shumë të mirë me njëra tjetrën, kur vjen puna për të ndarë frytet e pushtetit dhe nga taksa tona, dhe kur vjen puna për të zgjidhur problemet që ne kemi si shoqëri, gjatë këtyre 25 viteve, shumë nga këto probleme janë përkeqësuar në vend që të zgjidheshin. Kështu që ka ardhur koha që ne të diskutojmë në thelb çfarë nuk shkon me ne, cilat janë problematikat dhe arsyet e problemeve që ne kemi, thelbin, dhe se si duhen zgjidhur. Përpara se të flasim për fushatën tuaj, doja që të qëndronim në disa minuta, po mentor ta marrësh fjalën më njëherë pikërisht në këtë çështje. Pra në mënyrën se si Gjergj Bojaxhi po bën fushat duke bërë edhe politik, unë do ta quaja politike, dakord me mua? Kjo është politik, politike mirëfillt, apo jo? Shumë e drejtë. Fakti i denoncimit, antikorrupsionit, antiklientelizmit si plagat e deritanishme të qytetit. Problemi në Tiranë për ne është një problem thellësisht politik, jo ideologjik, sepse ne jemi mësuar që ta konsiderojmë politikën si diskutime ideologjike, është qartazi problem politik. Ne kemi nevojë të vendosim një moral të ri, një sistem të ri vlerash, ose më saktë, jo si ti vendosim sepse ato janë, ne i flasim, por ne nuk i zbatojmë. Pra deri tani Tirana, kryeqyteti, bashkia e kryeqytetit është shkatruar thonë ju nga politika, apo nga politika e keqe apo administrator të këqij? Jo, unë nuk do thoja është çështja administrator të këqij në kuptimin e aftësisë menaxheriale, ka të bëjë me korrupsionin dhe atë çfarë administratorët e bashkisë Tiranës kanë vendosur të kenë si prioritet. Nëse prioriteti tyre do të kishte qenë zgjidhja e problemeve të Tiranës, ne sot do të kishim qytet shumë më të mirë se ç'ka kemi sot. Padyshim edhe niveli ekonomik që ka Shqipëria është një faktor në problematikën që ne kemi, në cilësinë e qytetit që ne kemi, por ne mendojmë që baza dhe thelbi i keq menaxhimit dhe i uljes së cilësisë që ka qyteti sot dhe qytetarët në jetën e përditshme vjen nga korrupsioni dhe nga keq menaxhimi që është pasojë e këtij korrupsioni dhe deformim nga këtë lloj korrupsioni. Mentor, do ndërvjen? Në atë pjesën e parë, po edhe në ato citatet tuaj, do në fjalitë e para që tha zoti Bojaxhiu, do më duk se foli një lider i cili i drejtohet një audiencë kombëtare, do të jo thjesht të Tiranës. Nuk se kam në një qërtim për këtë qasje, naturisht duke konstatuar që në retorikën e ti, në gjatë fushatës, kemi një kërcim, do më thënë nga së është një qasje e parë e cila ishte e qetë, e cila ishte propozitive, sigurisht, naturisht, edhe gjatë ditës, zotit Bojaxhiu ka pat një ditë intensive sot, ka dhe momente propozuse, por në këtë gjuhë që përdori e foli si loj aspiranti për të, për lider kombëtar, që nuk është e keqe, do më thëmë në shumë kuptim, por unë thjesht doja ta pyesja për ato shtysat që e kanë quar në këtë ndryshim të gjuhës së fushatë. I referohet
sondazheve, i referohet faktit që Shkop edhe Partia Demokratike ka zgjedhur këtë qasje, domethënë që të bëjë një fushat kur themi politike, në fakt është një keq kuptim edhe me term, ose edhe kur edhe ato politikat edhe administrimi bashkisë është politikë në farë mënyrë. Kupton, janë politika, por që drejtohen një komuniteti më po themi më të vogël se sa ai rrafshët këmbëtar. Pra, çka ka ndodhur në këtë ndryshim të gjuhës zotit Bojaxhi në këtë qasjen në që ka, domethënë, ndërsa i drejtohet audiencës, po shtohet për masa e një komunikimi jo më me publikun e Tiranës, apo me votuesin e Tiranës, po një publiku më të gjerë. Çka ka përcaktuar këtë ndryshim? Mentor, unë, zotin Nazar, më falë, nuk ka problem. Unë do të thoja që në ratë parë që unë nuk shikoj që ne kemi ndryshuar retorikën, nuk kemi përdorë, për shumë, unë nuk jam referuar ndër sondazheve, kështu që nuk e di çfarë po bëjnë partitë e tjera, por... Jo sondazheve të votë, po dhe mund preferencave të votuzve, këto jo, më sigurin. Për ne gjua është e një, dhe unë si që shpreja dhe më parë, problematika që ne shikojmë Tiranë është në thelbe njëta problematika që ka gjithë Shqipëria. Kështu që fare mirë, çdo gjë që ne themi për Tiranën mund të ekstrapolohet dhe në shkallë vendi. Thjesht Tirana, unë do thoja që është një shembull më i plot i problematikës që ka gjithë Shqipëria. Dhe në këtë rast qeverisja e Tiranës për shkak të si thua profitimit të madh ekonomik që ka Tirana si një qendër ekonomike administrative që është për gjithë Shqipërinë. Ka përshtypjen se Mendori pyet, keni një projekt më të madh si Tirana, do bëheni kryetari në një partie për shembull, do shohim një forcë politike që prodhohet nga kjo lëvizje që po bëni deri tani bazë zgjedhjeve? Kjo një dhe nëse mund gjithmonë për ta nxitur atë ose për të përfituar një përgjigje më përfshirëse. A është kjo, domethënë kjo retorik përgjigje e asaj që nga sondazhet rezulton që tjetë përqëmëria e qytetarëve, në fakt kjo është një problemi i gjithë fushatës, që ose më lejon që të hapë një parantez gjatë, kjo është një problemi i gjithë fushatës në kuptimin që partit politike, duke ditur që reforma teritoriale është kryer shumë vonë në raport me kohën e zhvillimit zgjedhjeve, nuk janë duke zhvilluar një fushat e cila ka karakter teritorial, dhe më thonë ka karakter të lidur me ato zonat të cilat janë krijuar, me ato njësi të reja që janë krijuar, por i referon duke rrje me karakter të përgjishëm, si që është korupcion e tjere. Atere, përsa i takon, nëse kjo është një projekt i cili do të ketë një vazhdimësi politike, pa dyshim brënda grupimit në Tirana, ka shumë individ të cilët dëshirojnë që këtë mesaj ne të artikulojmë edhe në nivel kombëtar. Unë vetë nuk jam drejtus apo kryetarin e Tirana, është një organizim i lirë qytetarësh të Tiranës. Pa dyshim, mendoj që ka nevoj që gjithë Shqipëria të vazhdoj dhe të atëgjoj këtë mesaj. Kështu që kjo do të ngellet kohës për të parë, po pa dyshim që ka shumë pjesmarës në grupimin e Tiranës të cilët duen që këtë lëvizje të vazhdojnë për më tej në nivel kombëtar. Ndërsa, përsa e takon... Pra, nuk përjashtohet fakti që këj grupim në Tirana këthe në grupim politik në bazë zgjedhjeve? Absolutisht, ne si që duham qytetin tonë, duham gjithë Shqipërinë, imi qytetarë të këti shteti, dhe duham dhe nuk mund të pretendojmë që do zgjidhim problemin e Tiranës pa u zgjidhur dhe problemi... Po, një grupim politik i vendosur ku, për shumull, nëse do duhet a vendosnim? Se spektri politik është aji që njojmë në sotë, nuk mund të shpikim një tjetër. Atërë, unë do thosha... Po kalujem nga tema në tem pa u përshëndruar. Jo, jemi gjithmonë në tem në parë, po bëjmë ndërfutje për të kuptuar... Në regull. Atere, unë mendoj që e para njërë që nuk ka në i dalim të madhë sot në ideologjin botërore, kapitalizmi ka fituar si ideologji, hiqë kore në veriut, në gjithë sistemin që ne njofim dhe botën përëndimore, modeli ekonomik është kapitalist. Është vetëm ndryshim kuptimin ideologjik, dalon faktin nëse një parti është për një si tu është ndërhyrje të shtetit më të madhe në ekonomi dhe në rishpërndarjen e të ardhurave, apo një model tjetër ku shtetit ka një rol edhe më minimalist në rishpërndarjen e të ardhurave. Dhe më shtetit nuk luan më një rol në prodhimin ekonomik, luan një rol të pakët apo të shumët në rishpërndarjen e të burime të ardhurave që ka ekonomia. Por, unë mendoj që ne jemi shumë larkë sa e pse. Sepse temat dhe çështet që ne po diskutojmë dhe që janë shqetësim për ne, nuk hynë fare të kjo dhe ideologjia. Do më thënë, ne sot kemi një problem me korupcionin. Në një përtejtë majtës dhe djathës, edhe kjo është një tokë fjallës që njërë. Unë nuk e thash që jemi përtejtë majtës dhe djathës, ne brënda këti grupimi që ne jemi, ne kemi bëllë njërës që kanë bindje të majta, njërës që kanë bindje të djathë. Ne nuk e kemi nevoj që të hynë këti lojë diskutimi, sepse sot problemi që ne kemi në qytet nuk ka të bëjë fare me bindje të majta apo të djathë. Do më thënë,
Ti marri me radhë. Ka nevoj që ti jesh i majt apo i djath, për të, kur dikush është korruptuar, të thuash i korruptuar. Ka nevoj të thuash hajdutit, hajduti majt apo hajduti djath. Nuk ka nevoj. Ne sot kemi një problem shumë thelpsor në Tiranë, që prapë theksoj është në gjithë Shqipëri, po marrim rastin e Tiranës. Ne kemi parti politike të cilat ne nuk i dim si financohen. Ne kemi bërë publike, me fillimin e fushatës, të gjithë mënyrën se si ne po i ngrëm fondet, kontributet nga qytetarët ndryshëm, brenda dhe jashtë Shqipërisë, po që është e gjitha një proces transparent, qoftë se si po mblidhen këto fonde, qoftë se si do shpenzohen. Asnjë nga partitë politike nuk e ka bërë këtë gjë. Asnjë nga kandidatët e partive politike nuk e ka bërë këtë gjë. Dhe këtu është një nga gjenezat e korrupsionit dhe keq administrimit që ne kemi. Nëse mund të mbarojmë që është. Domethënë, nëse ne nuk dim kush e financon këtë parti politike, ne nuk dim çfarë prioritetesh ato kanë reale dhe kujt duan të shërbejnë. Ne kemi bërë qartë, ne duam të shërbejmë qytetarëve. Fondet dhe mbështetjen e marrim nga qytetarët, fushatën e kemi shumë modeste dhe shumë të lirë. Dakor? Domthonë, do kushtoj 10 herë më pak se fushatat e kandidatëve të partive. Ne sot kemi vetëm në ato që quhen city lights-e në për qytetin e Tiranës, në këto stacionet autobuzit dhe këto pikat e tjera në për trotuare, janë vënë aq postera sa po të marrësh koston komerciale të marrësh si një vendi të tillë, i bie që të dy partitë kryesore po harxhojnë mbi 40 milionë euro për muajin qershor, vetëm për këto postera që kanë vendosur. Kush po e financon? Nga vin këto lek dhe si do shpërblehen mbrapsh? Sepse sot bizneset cilat financojnë këto parti politike dhe nuk deklarohen, presin 10 fishin apo 50 fishin asaj leku që kanë dhënë për ta marrë mbrapsh. Si do ta marrin mbrapsh? Me leje pallatesh, me tendra. Kjo në fakt është një problem i vërtetë, ne shpesh e diskutojmë këtu në studio, kemi diskutuar edhe dje me një panel gazetarësh edhe analistësh, është një problem apo jo? Çështja e financimit të partive, të cilat shprehin gjithmonë vullnetin për ta bërë këtë ligjin e transparencës financimeve, por nuk e bëjnë realisht. Sigurisht është një problem, por domethënë për të qenë sinqert, natyrisht ne vlerësojmë faktin që zoti Bojaxhi si kandidat i pavarur e ka vënë theksin te ky fakt ose te ky problem, por që nuk është shpresim që ai ta zgjidh sa kohë që mendoj që qasja e tij drejt kandidimit ka disa momente që janë të diskutueshme, të cilat ai do duhet që të na sqarojë. Unë kuptoj këtë si tush, jo spajqyri rëshkitje, po këtë orientim në retorikën tuaj ka antikorupcioni dhe ka një gju antisistemike. Dhe më thënë, kur themi kundër sistemit, jo sistemit institucional në kuptimin kështu, por sistemi duke përfshirë dhe njerëzit. Dhe njerëzit, po njerëzit, njerëzit, si zbatohet po, njerëzit që janë pjesë e këti sistemi. Unë këtë e kuptoj, por do të kuptoja, do të vlerësoja më shumë si autentike, si si të tuajën të brendshme, inherente, nëse ju vetë do të ishit produkti një kandidimi, cili vinte ose si një ardhjen politik, ose në qeverisje nga jashtë sistemit. Në një kuptim, ju jeni keni qenë pjesë e sistemit, pavarësisht se jo një figurë me vizibilitet lartë, ose jo me vizibilitet lartë keni qenë, po jo me role vendimarëse të tipit të rendit të parë, si që është ministri e gjithë tjera. Pa keni qenë në institucione, ente publike, të cilat janë kritikuar sistematikisht për korrupsion. Nëse është e pamundur, unë do të them në qasjen time analitike, të marrurit me persona është diçka, do të them jo normale. Kupton biografia që ti çam unë, por në një farë kuptimi, duke gjuar juve, është më ndeshme që unë ta dëgjoj për ju, do të them se sa unë filloj të imagjinoj se çfarë keni bërë ju. Pra, ky është një problem, do të them që unë mendoj që kundështarët tuaj e kanë përdorë drejt për drejt, ajo drejt për drejt. Ideja është policia juaj ju jeni produkt i sistemit. Domethënë kur ju godisni antikorrupsion, atë unë dua ju ma jepni vetë rastin që unë t'ju pyes si juve jeni shmangur të këqijeve të sistemit, për shembull antikorrupsion, kur unë për shembull po nuk po bëj një provokim, po them një gjë që po them një gjë që është e thënë në nivele të caktuara, sipas cilës nëse Keshi ka qenë një strukturë, një end publik i cili ka bler energji në çmimin e tij X euro për kilovat, ka qenë një pjesë e cila ka shkuar
për ministrin, për drejtorin, për kryeministrin ose ku diun se. Pra, si jeni shmangur juve kësaj kësaj krize ose mfal këtij problemi të madh që ju tashti po e atakoni? Unë jam shmangur shumë thjesht duke mos u korruptuar. Kjo është përgjigja e shkurtër, po përgjigja më e gjatë, padyshim unë mendoj që kjo si çështje ka vlerë për të diskutuar dhe për të elaboruar. Atëherë, unë kur thoni kem qenë pjesë e sistemit, do të kam qenë pjesë e administratës publike. Sigurisht. Unë nuk pretendoj që në administratën tonë publike të gjithë punonjësit janë korruptuar. Unë nuk mendoj që të gjithë punonjësit e administratës publike dhe zyrtarë të lartë, në pozicionet pak në që unë kam qenë, janë njerëz që janë politik dhe vendosin partinë apo bindjen politike mbi çdo gjë. Unë besoj gjatë kohës që kam qenë administratë. Ju keni qenë politik, funksionar politik në kuptimin e martesës, në kuptimin e propozimit. Unë në kuptimin e përkatësisë të Partinë Demokratike, kështu që nuk është. Unë nuk po mohoj se çfarë kam qenë. Unë thjesht po them pa. Që unë nuk kam mbajtur asnjëherë. Jo me çfarë thatë administratë publike, në këtë kuptim. Po, zëvendësministër i ekonomisë un kam ardhur nga Banka Botërore në Washington. Qar. Jam ftuar si profesionist nga ministri asaj kohe, sepse kishte nevojë ministri asaj kohe që të kishte një zëvendësministër teknik për të menaxhuar marrëdhëniet dhe komunikimin me gjithë institucionet ndërkombëtare, Ministria e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës. Është një ministri e cila ka shumë projekte me Bankën Botërore e tjera tjera. Kështu që unë kam ardhur nga Washingtoni, nga Amerika, për këtë lloj roli dhe për këtë lloj vlere. Unë nuk kam pasur marrëdhënie aktive apo drejtë për drejta me Partinë Demokratike deri në atë kohë. Nuk kam pasur marrëdhënie të personalizuara me ministrin e asaj kohe. Domthonë jam i rekomanduar nga njerëz të tjerë për arsyet përvojës dhe eksperiencës që kam pasur. Gjithashtu dhe drejtimi Keshit dhe inspektoriatit nuk kanë qenë pozicione politike. Unë në Partinë Demokratike kam janë futur në antarësim mos gabojën vitin 2009. Domethënë, katërvjeçarin e parë unë kam pasur role publike dhe nuk kam qenë i përfshirë drejt për drejt në sistemin e Partisë Demokratike. Sigurisht më vonë jam përfshirë dhe kam thënë ato mendime dhe qëndrime që kam pasur. Por, që kthehemi tek tema dhe tek thelbi. Padyshim që Keshi, për shembull, marrim rastin e Keshit, është një kompani që ka pasur një korrupsion shumë të lartë. Dhe një perceptim korrupsioni shumë të lartë. Unë besoj kam bërë punën time për treguar që një institucion aq i korruptuar, aq i përdorur nga politika, ishte e mundur të administrohej në mënyrë të ndershme, transparente dhe të jepte rezultate në shërbimin ndaj qytetarëve. Besoj që e kam bërë dhe fakti që edhe opozita e asaj kohe nuk ka dalur kurrë, domethënë, i vetmi moment ku ka pasur ndërprerje dhe akuza nga opozita e asaj kohe, nga opozita gjithmonë kush ka qenë në opozitë. Ndaj Keshit kam qenë periudha që un kam administruar kompaninë. Domthonë, se nuk... argument ky që opozita nuk ka sulmuar se nëse ju jeni antisistemik dhe nëse jeni kundër dy partive kryesore, domethënë ju mendoni që kjo është një plag që prek dy partit kryesore një lloj. Pra fakti që se ka një lloj unë mendoj që ka po me që po e bëjmë si bashkëbisedim, ka një lloj bashkëfajësie të heshtur midis dy palëve të politikës kur vjen puna të denoncimi njëra tjetër. Shkojnë deri në një nivel të caktuar dhe ngacmojnë, por shkojnë te ato entitete që bënë një ngacmim kështu. Domethënë, jam shumë dakord që ka bashkëveprim midis forcave politike, por unë nuk thash që ja, duam të kuptojmë edhe kjo vlen besoj edhe për fushatën tënde. Nëse ti thua, unë shkova në kesh, rrita transparencë kështu, se me të vërtetë sado që unë jam ndjekësi dhe mendshëm i media publike atë nuk po sigurisht imazhi i Keshit u përmirësua, domethënë mos ndrojmë shumë gjatë, mos ndrojmë gjatë këtë çështje e Keshit, të qëndrojmë te thelbi asaj që do të thotë, jam dakord me mentorin, por qëndrojmë te thelbi, ha. Alim Kosova është duke bërë tërë fushatën, duke thënë se sa i mirë ishte si menaxheri i maternitetit apo. Pra nuk është që unë tani po devijoj. Jemi pjesë e një... Mentor, një njeri pretendon që të udhëheqë Bashkinë e Tiranës. Ka menaxhuar një kompani të madhe publike me fond më të madh besoj se sa disa herë më të madh se fondi i bashkisë. Pa këtë kuptim duhet kuptoj, se si e ka menaxhuar, që diferencialet e menaxhimit i publik. Se nuk e di pse po e ndërpresim se unë jam shumë i gatshëm ta trajtoj këtë çështje dhe të jap mendimin tim. Siç e thashë më parë, Keshi ka qenë një kompani absolutisht shumë e korruptuar, me afera korruptive, me ndërhyrje që ka pasur ku politika që ka përdorur Keshin si lop për ta miel për përfitime financiare, mos tem pastaj edhe përdorim politik të manipulimit të fushatës, të periudhës votimeve etj etj. Ku politikanë dilnin dhe thonin do falin faturat e vjetra, e pagesat e papaguara. Unë besoj që roli im ka qenë për ta kthyer kompaninë në një kompani transparente, me një menaxhim sa më modern dhe eficient dhe për të dhënë rezultate që të paktën shqiptarët, qytetarët e Shqipërisë
të mos kishin ndërprerje dhe të kishin furnizim të vazhdueshëm të energjisë elektrike. Besoj e kam arritur këtë për 2 vjet e gjysmë që kam administruar kompaninë dhe besoj të gjithë procedurat dhe menaxhimin e kompanisë e kam bërë shumë transparente. Kur thash që opozita nuk ka pasur asnjë kritikë, e thash mbasi shpjegova që se si unë kam menaxhuar drejt për drejt. Sigurisht është një argument indirekt, ishte argument shtesë. Më faleni që ta mazhoj. Dakor, po. Jam dakord që un kam qenë pjesë e një administrate publike. Un nuk besoj që gjithë punojësit e administratës publike janë të korruptuar. Un mendoj që kjo administratë ka boll njerëz të ndershëm dhe të aftë. Mendoj dhe besoj dhe kam dëshirë mendoj që kam qenë një prej tyre. Besoj që do vazhdoj dhe të ketë, edhe sikur ky shtet vazhdoi të shkojë në këtë lloj rrumpalle që ka, gjithmonë do të ketë njerëz të ndershëm në administratë. Dhe do të mblidhni të gjithë ata në bashki, se ju premtoni një model, nuk do jeni vetëm ju, ju premtoni një administratë të tillë. Do flasim pastaj se si do ta bëjmë bashki. Por në këtë mes un besoj eksperiencën që un kam pasur qoftë si zëvendësministër, qoftë si drejtori keshi, qoftë si kryeinspektor, janë eksperjenca me vlerë që mua më ndihmojnë që sot ti prezantoj qytetarëve të Tiranës një projekt më të mirë me një person që në këtë rast po kandidoj un, me pjekuri më të madhe administrative dhe politike që të zgjidh problemet e qytetit. Kështu që un eksperiencën e pjesëmarrjes në administratë un e shikoj si vlerë që un e kam së bashku me eksperiencat e mia të mëparshme, nuk e shikoj si mangësi. Dhe nuk besoj që ka pasur në një rast që unë të kem bajtur interesin politik në kundërshtim me interesin publik. Unë nuk kam dalë asnjëherë të bëj mbrojtje të deklaratave apo pozicione politike që nuk kanë qenë interesin e qytetarëve. Ku kam qenë zëvendësministër, jam praktikisht i vetmi antar i qeverisë që në mbledhjen që është bërë për prokurimin e rrugës Durrës-Kukës, jam i vetmi që haptazi kam shprehur qëndrimin tim që është në kundërshtim me ligjin, mënyra e prokurimit të kompanisë. Dhe edhe kur kam qenë në inspektorat ndërtimi, praktikisht kam marrë një kosto të jashtëzakonshme personale, kur kam çuar pallatin në e famshëm në ujin e ftohtë që u prish për kallëzim penal në vitin 2011, ose më saktë, procedurën e ndjekur dhe punonjësit e Bashkisë Vlorës që kishin ndjekur atë procedurë për ta dhënë atë leje. Domethënë, kudo ku kam punuar, kam mbajtur një qëndrim maksimalisht korrekt dhe kam marr kosto personale për të mbrojtur interesin publik. Se kam dhe një hapësirë publicitare, nëse shkurt mund të vazhdosh, po? Jo, domethënë këtë duke ngelur këtu se kjo është me vërtetë shumë e rëndësishme, domethënë disa kritere për luftën kundër korrupsionit ishin vlefshme në atë nivel administrimi, të keshit dhe vlen edhe për bashkinë. Ku i shifni ju problemet? I shifni te prokurimi? I shifni tek, domethënë, ku e shifni problemin kryesor? Korrupsioni më i madh që un shoh në Bashkinë e Tiranës është administrimi i territorit dhe mënyra dhënja e leve për ta zhvilluar territorin. Për mendimin tim, ky është korrupsioni. Korrupsioni kryetarëve, do të thotë. Po, kryesor. Po, është hapësira masive korrupsioni, ndërsa pjesa e bërjes besoj të tenderave, të procedurave të tjera është dytësore në krahasim me korrupsionin që ka Bashkia e Tiranës me administrimin dhe dhënien e së drejtës për të zhvilluar pronë. Dhe dyta një mund duket provokative, por domethënë edhe cinike, por prap duke i mbajtur në këtë çështje që ju e quani si aset. Në fakt është eksperiencë e madhe që të menaxhosh edhe në kushte si ato të Shqipërisë, ndërmarrje të tilla të rëndësishme, domethënë ose ente të tilla të rëndësishme apo agjenci si inspektorat. Por ju e kuptoni një lloj si unë, është më mirë se unë faktin që në qoftë se ju do ta denonconit edhe a posteriori, domethënë edhe me vonesë ato që keni parë, ato që keni dhënë prapa vlerë e madhe për ju. Nëse do ta denonconit me emra, aq më mirë akoma, se presupozohet që Keshi ka qenë një strukturë që e menaxhonte kryeministri, e menaxhonte njerëzit shumë të afërt me kryeministrin, me cilin ju keni pasur shkëmbim. Pra, domethënë do ishte aset, do i shtonte vota. E keni menduar ndonjëherë që dilni, qoftë, domethënë, nuk po them statusi të penduarit, domethënë se është ndoshta është pak cinike, po kjo do ju shtonte vota, se kjo është ajo që mungon. Ta filloni për juve procesin antikorrupsionit, antiklientelizmit. Mirë, do ishte, s'do merr asnjëri fare me çfarë propozoni ju për Tiranë, do ishte, shiko, ky njeri që ka menaxhuar fonde kaq të mëdha publike, që ka qenë në trysninë e kryeministrit, e zëvendës kryeministrave të caktuar, që kanë pasur ndikim të madh, dhe po tregon se si ky sistem mund të arzonit sistemin, në qofë se ju për peshën që keni patur, në qofë se tregonit se cilët ishën se ju tha disa politikanë, që janë eufemizma për të mos thënë emra, unë nuk presi këtu të eni të thonë, mirë do ishë të thoshtë, po... Edhe për madhe për të mentarë. Mentor, unë nuk jam prokuror, dhe nuk kam shkuar të drejtoj korporatën për të parë dhe për të gërmuar se çfarë kanë bërë tjerët. Ajo që unë thash është perceptimi im që unë kam pasur për mënyrën se si është administruar korporata.
Gjatë kohës që unë kam administru korporatën, nuk kam pasur ndërhyrje, sepse unë kam bërë qartë që në fillim që kompania o do administrojë mirë transparente dhe të qartë dhe në interes publik, ose unë nuk do kisha detyrën dhe nuk do e drejtoja. Kështu që fakti që unë nuk kam bërë, nuk kam qa kalzimesh të bëj, apo denoncimesh, sepse gjatë kohës që unë kam administruar, nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Sigurisht fakti që unë largova nga korporata, unë jam larguar disa javë pasi ka hyrë në koalicion me Partinë Demokratike, ka qenë pikërisht për faktin se si unë pashë që filluan të bëheshin ndërhyrje në mënyrën se si duhej administruar keshi. Dhe në atë moment, unë e bëra qartë që unë nuk mund të punoja më, nuk mund të administroja kompaninë në të njëjtën mënyrë siç kisha administruar, kështu që kam dhënë ndërheqjen. Kështu që fakti që unë kam dhënë ndërheqjen disa javë mbasi ka ardhur LSI-a dhe ka marrë Ministrinë e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, është e qartë se çfarë qëndrimi unë mbaj. Ndërsa në lidhje me detaje, emra etj etj, prokuroria le të shkojë tetoj, unë nuk jam nuk kam qenë ndonjëherë kështu qoftë edhe si metoda, po nëse s'ka rëndësi duhet. Ne do ta vazhdojmë, do ta vazhdojmë me të diskutimin, po. Enim që s'mund të them diçka. Metodat janë të tilla. Sot, nëse ti ke një sistem i cili bashk pranon të fshehej dhe të bashkpunojë, është shumë e vështirë që ti gjesh dhe kjo është një nga arsyet përveç korrupsionit që mund të ketë dhe sistemi gjyqësor, që nuk kapen drejtues institucionesh apo administratorët institucione dhe të futen në burg. Në këtë mes, kur ti ke një zinxhir të tërë që krijohet për të vjedhur, bëhet shumë e vështirë. Domethënë, ndërsa unë kam dërtuar një sistem, një model gjatë kohës që kam administruar kompaninë dhe marr përgjegjësi të plot për ato gjëra që unë kam administruar gjatë periudhës që kam qenë titullar i kompanisë. Pas asaj periudhe apo para asaj periudhe, unë nuk jam as prokuror, as gjyqësor dhe do të mbështesja çdo lloj nisme të institucione përkatëse që të shkonin të kapnin dhe të ndëshkonin abuzuesit që kanë abuzuar qoftë në këtë sektor, qoftë në sektorët e tjerë. Nëse të ngjerë dhe i merr. Jo, ka plot me raqe, po s'ka të mbas. Okej, do të vazhdojmë. Kjo është pjesa e parë e impostuar e tëra. Në fakt në impostimin që vet Gjergj Bojaxhi ka bërë fushatës ti politike. Le ta quajmë kështu, sepse ka një pjesë tjetër të fushatës që merret drejt për drejt në disa propozime interesante që kanë bënë me administrimin. Ne do të kalojmë tani në një hapësirë publicitare dhe më pas më njëherë në një material për të gjithë pavëmendshmit e fushatës, një përmbledhje e shkurtër e ideve që ka hedhur deri tani Gjergj Bojaxhi, kandidat i pavarur për Tiranën, për kryeqytetin në këto zgjedhje vendore të 2015-s gjatë kësaj fushate elektorale. Deri kthehemi në studio. Pas. Gjergj Bojaxhi, kandidati i pavarur për Bashkinë e Tiranës, nga komunikimi online ka zbritur në terren, duke takuar qytetarët, por dhe duke bërë një fushat denoncuese për atë që është bërë keq. Me bindjen se problemi i Tiranës është politik, Gjergj Bojaxhi po kërkon të fitojë besimin e qytetarëve, duke premtuar se do të qeverisë ndryshe, larg interesave partiake dhe korruptive. Ai ka denoncuar ato që i quan kanë shkatruese të Tiranës, të bëra me bekimin e partive. I gjithë perimetri i parkut liçenit është në sulm nga kjo klasë politike e korruptuar dhe bizneset e tyre. Kjo është e vërteta e qytetit Tiranës. Dhe jo propaganda që na bëjnë kandidatët e partive politike. A do anulloj zoti Veliaj vendimin Rama Berisha Basha për kthimin në tokë ndërtimi të 700.000 metra katror në parkun e liçenit? A do të anulloj këtë vendim me referendum? Unë do të anulloj këtë vendim me referendum. Komuna Parisit sot fare mirë mund quhet komuna e kaosit. Ky është rezultati i korrupsionit, i klientelizmit, i partive politike dhe bizneseve të tyre. Gjergj Bojaxhi ka ftuar qytetarët që të kontribuojnë financiarisht për fushatën e tij. Ai ka thënë se nuk do të pranojë financimin nga biznesi për të evituar që ato nesër të shndrohen në favore. I kujtoj qytetarëve se çdo lek që bizneset e mëdha i dhurojnë sot kandidatëve të partive, nesër do të shpërblehen në lejen ndërtimi dhe favore të tjera në kurrizë të qytetarëve. Ti largojmë këto parti nga pushteti, pasi ato do të vazhdojnë përdorin fondet tona, të ardhurat tona, për të abuzuar dhe për të ushqyer oligarkët dhe krimin në Shqipëri. Gjergj Bojaxhi ka filluar edhe prezantimin e programit. Ai premton mirë qeverisjet të bashkisë, duke çliruar siç thot nga politizimi dhe korrupsioni, përmirësim të menaxhimit financiar, rritje të ardhurave vjetore me 10% vitin e parë dhe me 40% në vitin e fundit të mandatit. Të
Rikthehemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë të studios hapur të ciklit ton për çelësat e bashkisë maratona elektorale studios hapur dërruar të lëshikues jemi me kandidatin e pavarur sot Gjergj Bojaxhi dhe me kolegun mentor Nazarko po flasim deri tani për mënyrë se si ka impostuar politikisht kandidati i pavarur Bojaxhi fushatën e tij, një fushatë bazuar në tokfjalçat kundër korrupsionit, kundër klientelizmit, kundër nepotizmit, etj. Etj. Do të vazhdojmë ende edhe pak në këtë temë për të rikthyer më pas tek temat konkrete, propozimet konkrete të Bojaxhiut, por kam një pyetje, e cila ndoshta më pas do gjeneroj edhe një debat tjetër në studio. Antinepotizëm, antiklientelizëm, etj. Etj. Si do të arrini këtë kur të keni në fund fare një këshill bashkiak propozuar nga këto parti, cilat i quani antisistemike në fund fare, ato që e kanë bërë pis sistemi. Do ju duhet gjeni jo vetëm konsensusin aty brenda, por edhe të çrënjosni këto plagë për cilat flisni. Eni, unë do të thoja në radhë parë që kushtetuta e ka përcaktuar qartë që kryetari bashkisë dhe këshilli bashkiak duhet të jenë dy ente të ndryshme që miratohen dhe votohen nga qytetarët me dy fletë ndryshme votimi. Siç edhe pushteti lokal duhet jetë i pavarur dhe i shkëputur nga pushteti qendror. Domthon, argumentat që ne dëgjojmë që nëse nuk ke mbështetjen e qeverisë nuk administron dot bashkinë e Tiranës, në thelb janë antikushtetuese. Ne praktikisht po themi që kushtetutën e kemi bërë kot, e kemi bërë sa për të kënaqur standardet le të themi europiane, dhe ne duhet fillojmë të shkelim parimet e kushtetutës që kemi ndërtuar dhe miratuar me referendum. Për sa i takon Këshillit Bashkiak, Këshilli Bashkiak miraton në radhë parë buxhetin e Bashkisë Tiranës, por nuk është ajo hallkë e cila administron në thelb zhvillimin e pronës dhe të hapësirave fizike që ka qyteti Tiranës. Dakor, po, kur do është blokuese, është... Korrupsioni, po, me që klasa jonë politike do të na kërcënon duke na blokuar, kjo do të thotë ne duhet i përulemi asaj? Por çfarë do bëni? Do zgjidhni, duhet i përballeni se zgjidhja nuk vjen nga përballja vjen kur ke votën nga populli. Megjithatë, sot ne kemi këtë qytet që kemi me këto problematika të thella, për shkak sepse kryetari i Bashkisë Tiranës dhe Këshilli Bashkiak dhe të gjithë organet e tjera, qoftë në qeverinë qendrore, në mënyrë të qëllimshme kanë bashkëpunuar me njëra tjetrën për të cilë të rezultat që ne kemi. Nëse kryetarët e Bashkisë Tiranës do të kishin qenë kundër mënyrës se si është zhvilluar qyteti dhe nëse do të kishin dalur publikisht dhe të shprehnin qëndrimet e tyre për të ruajtur interesat e qytetarëve dhe qytetit, ne sot do të kishim një tjetër qytet. Sot ne kemi një qytet ku, siç e kemi treguar edhe në rastin e parkut Liçenit, në mënyrë sistematike kryetarët e bashkive dhe kryeministrat kanë bashkëpunuar dhe kanë bashkëfirmosur shkatrimin dhe reduktimin e hapësirave të gjelbërta tek parku i Liçenit. Neve kemi treguar se si në rastin më specifik zona poshtë digës Liçenit është një bashkëpunim i të gjithë kryeministrave dhe kryetarëve të bashkive deri më sot, që nga momenti i heqjes së sezone nga parku i Liçenit, kthimi i saj në truoll ndërtimi, bërja e studimit dhe më vonë dhënia e leve ndërtimit. Domethënë, do të ndalonim pak më vonë atë, meqense u aktualizua si tema ajo me atë vendimin e fundit të gjykatës administrative, po. Do të qëndrojmë, po qëndrojmë tek mënyra se si do ta zgjidhni brenda bashkisë Bojaxhiu këtë konflikt të madh, qoftë me Këshillin, qoftë me administratën, se duke fajsuar të dyja palët politike, pra, si Partia Socialiste, ashtu edhe Partia Demokratike, koalicionet e tyre, përgjithësi politikën që e ka sjellë qytetin në këtë ditë, sipas jush, fajsoni gjithashtu dhe administratën e bashkisë. Ajo pyetja ime është kjo, përveç se nuk po më thoni zgjidhjen se si do zgjidhni konfliktin me Këshillin Bashkiak që në fund fare vjen nga partia dhe prodhohet nga sistemi partiak, ta mbaroj edhe unë, por edhe administratorët e bashkisë, flas për personelin e bashkisë, nga do vinë ta njerëz pa korruptushëm, jo klientelistë e tjerë e tjerë, nga do të vinë, ku do t'i gjeni? Eni, e parë njërë konflikti, ose e ashtu qytër konflikt me Këshillin Bashkiak. Këshilli Bashkiak ka drejt miratoj bugjetin, nëse nuk i pëlqen bugjeti që propozon Bashkia Tiranës, le të miratoj vet një plan të bugjetit, Bashkia Tiranës me shumë transparencë dhe integritet do të zbatoj atë bugjet. Këtu thelbi është tërsish politik. Nëse neve po themi që kjo klasë politike, qoftë nivel qendror, qoftë nivel lokal, kërcënon dhe penalizon qytetarët për vullnetin që ato kanë, se çfarë lloj kandidati dhe çfarë lloj modeli duan me të cilën ata duan qeverisen, atëherë ne po themi që kemi një klasë politike
e cila mendon që është zoti i këtij vendi dhe ne si votues dhe si qytetar duhet të kemi frikë, në vend që ata të na kenë frikë ne dhe votën tonë. Kështu që në këtë rast nuk është problemi fare më si është buxheti apo si është trotuari apo si do rregullohet rruga. Në këtë rast ne kemi që ne duhet të kuptojmë kush është zoti i këtij vendi, kush vendos për fatet tona, vendosim ne apo vendosin këta politikanë që ne i zgjidhim i votojmë për të na zgjidhur problemet. Kështu që në këtë rast unë nuk shikoj asnjë lloj konflikti apo mungese mos zgjidhje. Unë nuk besoj që Këshilli Bashkiak apo dhe qeveria qendrore kur Tirana të ketë një kryetar bashkie të pavarur, i cili nuk është duke përdorur bashkinë si llogore lufte, por është duke përdorur bashkinë për t'i dhënë një shërbim më të mirë qytetarëve, sepse një kandidat i pavarur nuk ka pjesë segment shoqërisë për të politizuar, nuk ka militant, nuk ka njerëz të cilët t'i nxjerrin deklarata për të bërë deklarata publike kundër kryeministrit, ka një administratë e cila do të shërbejë qytetarëve. Dhe në këtë rast, dhe kjo është administrata e parë dhe vetme e pakorruptueshme, se ju duke demonizuar të gjitha partitë, demonizoni të gjitha administratat deri sot në Shqipëri. Dhe vetëm kjo administratë që ju do të përdhoni do të jetë kaq e lirë dhe e pastër. Pyetja është gjithmonë si? Po, eni, unë ku kam shkuar në korporatën elektroenergjetike shqiptare ose KESH siç e quajmë shkurt, mund të kem zëvendësuar vetëm këshilltarët e që ka pasur kabineti i drejtorit. Të gjithë titullarët e tjerë të institucionit kanë qenë po ato. Unë mendoj që administrata shqiptare ditë punoj shumë mirë kur e shikon dhe e merr mesazhin qartë nga titullari i saj që duhet punoj me integritet dhe me drejtësi. Kështu që unë nuk kam ardhur këtu për të thënë që 4.000 apo 5.000 punonjës të gjithë strukturës Bashkisë Tiranës janë të korruptuar. Siç e thash dhe më parë, unë e di dhe besoj që ka me mira punonjës, qoftë në qeverinë qendrore, qoftë në pushtetin lokal që janë të ndershëm dhe korrekt. Unë po them që këto do jenë ky do jetë morali dhe integriteti që duhet të ketë gjithë administrata. Kush dëshiron të punojë me këtë standard pune dhe me këtë lloj integriteti, është i mirëpritur. Kush nuk dëshiron, është gjithashtu i mirëpritur të largohet nga administrata. Në këtë rast, unë kam bërë të qartë në bisedat e tjera, të gjithë punojësit e administratës do të merren me konkurs. Edhe nën kryetarët e bashkisë do të zgjedhet me konkurs. Unë nuk kam dalë para qytetarëve të Tiranës për të thënë që ky është ekipi im i menaxhimit të Bashkisë Tiranës. Që ekipi menaxhimit pjesërisht mund të jetë në bashkisë sepse jam i bindur dhe brenda bashkisë ka kapacitete njerëzore me vlerë, ashtu si edhe ka me qindra ose me mira kapacitete njerëzore ky qytet, të cilët do e kenë mundësinë të konkurrojnë për të zënë ato vende të cilët do të jenë lirë. Sfida e zotit Bojaxhi në këtë kandidim është shumë interesante. Edhe është një sfidë e cilës me të vërtetë duhet t'i mbajmë syt. Ajo pjesë e shëndoshe e shoqërisë e opinionit publik, e cila është zhgënjur me këtë klasë politike dhe për shumë element, domethënë personaliteti i zotit Bojaxhi, formimi i tij, formimi i tij universitar, akademik, eksperiencat e tij profesionale para se të vinte në Shqipëri, janë përfaqësojnë në një farë mënyrë pjesën më të rëndësishme të kësaj sfide. Domethënë çka kuptimin? Kuptimin që një individ që vjen nga jashtë me këtë formim, me këtë karrierë dhe vjen përfshihet në këtë sistem të korruptuar, cilët ai po i bën edhe autopsinë nëse doni ta quajmë tani në këtë formë, me këto terma, a ka arritur që ta përfshi, ta bëj pis, apo ai ka mundur të dalë, dhe më thënë prej ati, dhe së bashku me i grup, djemsh dhe vajzash tjera, dhe më thënë që janë të formuar si aji, apo më mirë si aji, gjithë tjertë, ta ndryshoj sistemi. Ky është së tush elementi parë, pikpytja e parë, rreth kësaj sfide. Pra, a do munden ato djemë dhe ato vajza që kanë studuar jashtë dhe janë që numër shumë i madhë, janë pjesë e kombit shqiptarë, s'duhet t'i logarisim, do në pavarësisht se nuk janë rezident këtu, është moment shumë i rëndësishëm këtu. Ne jemi kombi i vogël, mos logarisim 10.000, 20.000, do më thëmë, di që vetëm në Itali studionë çdo vit 2 ose 3.000 vete, dhe logarisim këto 20 vjetë tranzicion, se sa të rinë të reja kanë studuar dhe t'i njërosh ato, ndërkohë që vendet që kanë një zhvillim të madh në këto vitet e fundit janë mbështet pikërisht mbi këtë diasporë, mbi këtë tru. Pra këtë kuptim sfida e zot Bojaxhi është e rëndësishme. Sfida momenti i dytë interesant i sfidës tij, po e bëj këtë parantezë edhe pastaj për të është një pyetje, është fakti që kjo do duhet quhet pavarësisht se zoti Bojaxhi për fat të keq, për fat të mirë nuk vjen ka qenë brenda sistemit, hyri brenda
për disa vite me radhë, do ishte më mirë që të ishte nga jashtë sistemit. Eksperienca këtyre partive jashtë sistemit, antisistemit që janë krijuar, dhe unë po e shoh, do të argumentoj që pse zoti Bojaxhi po shkon ke krijimi një partie apo një lëvizje antisistemike. Pra, zakonisht themelues janë njerëz që kanë ardhur nga jashtë sistemit, ka qenë pikë force e tyre, do të thonë pikpamjet e integritetit moral. Po gjithsesi, rrethanat janë këto që janë, nuk mund ta qortojmë domosdoshmë zotin Bojaxhi për këtë. Pra sfida e dytë është kjo, domethënë që si parti ose si lëvizje, sepse unë mendoj që në këtë iniciativë tin ka pak improvizim. Do ku e shoh këtë? Shoh faktin që ai e dinte që zgjedhjet lokale do zhvilloheshin qershor për shkak të afatit kushtetues. Shpalli kandidaturës tij është shumë e afërt me kontrakt. Ky është moment që unë e quaj improvizues. E dyta, momenti i dytë improvizues është fakt shfaqja e ekipit. Do po ta shikoni edhe prezantimin e tij në internet. Ekipi Ne Tirana quhet se është formuar një vit përpara, por që formalizuat tani me shpalljen e kandidaturës tij dhe në të faqen vetë në internet po shihen domethënë edhe fytyrat e tyre, disa prej cilën i njoh janë me të vërtetë intelektual që janë se tushi kanë kontribute në këto zhvillime të kohëve të fundit. Pra shfaqja e ekipit në këtë moment të fundit gjithashtu është improvizim. Ashtu siç është improvizim dhe që është dhe një lloj konsekuence fakti që ky ekip quhet Ne Tirana. Do në këtë qasje që ka zoti Bojaxhi kritike ndaj sistemit, e ka qasje për të gjithë territorin. Unë e kam këtë si thosh, jo si bas, po e kam si besim që zoti Bojaxhi ka hyrë në këtë garë për të bërë kriticizmin e sistemit dhe pastaj për të vazhduar me një ndërmarrje në nivel kombëtar. Fakti që quhet Ne Tirana, një iniciativë e cila synon të ketë rezonancë kombëtare, edhe ky është një improvizim i lehtë i cili ja ndroi partisë pa ja ndron, po gjithsesi ne do themi që improvizove, domthonë se nuk ishin anonim, pastaj u shfaqën, pastaj donin shfaqen më shumë. Ja vënë Shqipëria. Dhe në momentin e fundit, domethënë që çfarë ti improvizimit është këtu, se nëse do të ishin shfaqur më parë, cili është problemi? Do sa zoti Bojaxhi thotë, do bëj këtë me këshillin, do buxhetin do bëj kaq, me pas programit do flasim vonë, nuk mund t'i bëj këto, është utopike. Do një kandidat i pavarë, edhe sikur të fitoj, e ka thuajse të pamundur me këtë këshill, me këtë administratë që ekziston, me garancitë që kanë ata në përvendin e punës që të bëjë gjithë ato që pra, këtu ka një moment improvizues gjithashtu. Mendoj unë tani nuk doon improvizues apo jo. E vërteta është që ne jemi një grup janë profesor... bërë momentin e fundit, ky është kuptimi. Po është shkoj se janë shpallur në një moment të caktuar nuk do të thotë që janë të improvizuara. Domethënë, ne jemi një grup profesionistë shtrinj, të cilët kemi kohë që i bisedojmë dhe diskutojmë se çfarë duhet bëjmë dhe se si duhet ta ndryshojmë këtë lloj diskursi, debati publik që ne kemi. Ajo që ne vëmë re është për shembull në këtë rast ne jemi duke diskutuar dy gjëra, domethënë gjëra të ndryshme nga kandidatët e partive të mëdha. Domethënë ne jemi duke diskutuar për shembull a ka rinia shqiptare të ardhme, a ka rinia shqiptare interesin që të punojë, të mësojë fort sepse nëse do dalin një gar për një vend pune dhe do arrit me aftësi të zëri vend në jetë. Domethënë ne po flasim që ky model qeverisë që ne kemi nuk i jep shpresë dhe nuk i jep rinis incentivën që të punoj, i jep rinis incentivën që të futet në një parti politike, në një forum rinor që të zërë një vend pune. Ndërsa kandidatë e partive politike po flasin për qendra rinore. Domthonë, për ne është shumë mirë që të ketë qendra rinore, po për aq kohë sa rinia nuk ka shpresë dhe për rinin shpresa e vetme është se si do largohet nga Shqipëria që të fillojë një jetë jashtë Shqipërisë, ato qendrat rinore mund të përdoren vetëm për të bërë terapi grupi, sepse nuk ngelen për asgjë tjetër. Kështu që ne po bëjmë një debat publik dhe po përpiqemi të informojmë publikun e Tiranës dhe të Shqipërisë normalisht, sepse lufta e Tiranës ka edhe një vëmendje në të gjithë Shqipërinë për problemet reale që ne kemi. Dhe unë nuk do të quaja improvizime, nëse ne po themi që në momentin e fundit një grupim i tillë, dhe një nismë e tillë formalizohet me një emër, dhe i krijohet dhe një logo, është tjetër gjë. Për këtë mund të bie dakord që mund të ketë qenë në muajt e fundit. Po si grupim, si frym, si problemi që ne kemi diskutuar dhe pse ne kemi vendosur që të garojmë për Tiranën, nuk ka asnjë gjë të improvisuar. Dhe po kështu e bën përpara. Ju vini nga kultura amerikane. Dikush që vendos, kandidoj, nuk e vendos atë 2 muaj, 3 muaj kur është afat.
Në fakt, ne ishim të parët që e shpallëm kandidaturën për Tiranën. Të gjithë palët e tjera, kandidaturat, në Tiranë janë 6 kandidatura për bashkinë e Tiranës, unë jam kandidat i propozuar nga zgjedhësit, apo në terminologjin popullore i pavarur, dhe ka 5 kandidat të tjerë të propozuar nga partitë të mëdha apo të vogla. Të gjithë e kanë shpallur kandidaturën, mos them paktën 2 javë me vonesë, mos them 1 muaj apo më shumë me vonesë. Domethënë, të paktën në krahasim me pjesën tjetër të garuzve, ne kemi shpallur gjërat përpara kohe. Sidoqoftë, ngelet për të kuptuar që kjo është një nismë qytetare, e cila ka dhe vështirësitë e veta mënyrën se si mblidhen njerëzit, se si njerëzit marrin pjesë. Ka shumë qytetarë të Tiranës që janë të interesuar të ndryshojnë këtë sistem, po jo të gjithë janë të interesuar që të hidhen në vallë, le ta themi, dhe të marrin pjesë aktive në këtë ndryshim. Ka me mijëra, me dhjetra mijëra njerëz që janë të gatshëm të japin votën, por nuk janë të gatshëm që të hynë në një grupim dhe të marrin pjesë aktive në të. Ka shumë qytetarë të Tiranës që nuk ishin të gatshëm të jepnin firmën, pavarësisht se u shprehen qartë se që dojnë të na mbështesin me votë dhe vazhdojnë të na mbështesin për të dhënë votën. Por kanë frikë ose nuk duan që të jenë publik sepse dhënia e firmës është një proces. Është një proces i hapur, në të thelë dikush mund ta marrë vesh kush ka firmosur dhe të dhënat e personit. Domthonë ka një masë të madhe njerëzish si secili ka masën e vet se si do të marrë pjesë në lëvizje të tillë. Ajo që për ne ka rëndësi është që në Tiranë dhe në këtë rast ka një masë të madhe njerëzish që janë të zhgënjur nga partitë politike, që e kuptojnë që partitë politike sot janë kthyer në problemi për ne dhe po na pengojnë që ne të zgjidhim shqetësimet që ne kemi. Ndryshe nga që ishte në fillim vitit 90, sepse ne këto parti politike që kemi sot, shumica për e tyre u krijua që të zgjidhë problemet që shoqëria kishte atko. Ndërsa tani këto parti politike janë kthyer në problem. Ne sot kemi një sistem politik ku është më e kollajshme për një kriminal të futet në parlament sesa të futet në burg. Dhe ne sot kemi një problem ku një pjesë e popullatës është dorëzuar dhe thot aman le të vjedhin po vetëm ta bëjnë një punë. Kjo nuk është mënyra si administrohet një shtet, mënyra si administrohet një shoqëri. Dhe nëse ne nuk zgjidhim këto probleme, ne nuk do të ecim dot përpara. Po arsyeja do të zgjidhë prokuroria, gjykatat. Po pikërisht kjo është ajo që ne po themi. Neve kemi një sistem administrativ, ekzekutiv dhe gjyqësor, i cili është i kapur. Këtu janë të gjitha institucionet të cilat nuk kanë... Nga kush janë kapur? Nga korrupsioni, nga paraja, nga imoraliteti. E vërteta është që edhe kur nuk... Beson ti këtë tezën që kanë ca intelektual që duan të ngjajnë kështu si distancuar nga, domethënë, nga interesat ekonomike, e thonë, janë oligarkët. Besoni që Shqipëria qeveriset nga oligarkët dhe ju si shpëtoni? Unë besoj që padyshim kemi ne ngjashmëri me Rusinë. Jo, ne nuk kemi ngjashmëri me Putinin, sepse ne nuk kemi ato lloj burimesh njerëzore dhe hapësira dhe pasuri minerale të pafund që mund të krijojnë oligark në sensin e Rusisë. Po padyshim që në Shqipëri, kohët e fundit, ka filluar që gjithmonë më shumë të bëhet një përqendrim i pushtetit ekonomik në një grup njerëzish të cilët mund të përvarfrohen asaj që ne i quajmë oligark. Si prishi rotacioni këto? Absolutisht, këta njerëz janë të lidhur me të dyja palët, këta njerëz i shërbejnë të dyja palëve, dhe pikërisht këta janë njerëzit që qëndrojnë mbrapa atyre hapësirave të parku Tiranës, të cilat hiqen nga parku i Tiranës në bashkëpunim me të gjithë kryeministrat dhe kryetarët e bashkive që kemi pasur këto 11 vjet, dhe përfitojnë cilido që tjetë partia që përfiton pushtet. Sepse këta njerëz tashmë janë bërë pjesë e këtij pushteti dhe financojnë këtë. Rama ka pjesë në këtë. Absolutisht, domthonë ne kemi treguar qartë në ato që kemi prezantuar në denoncimet tona, kryetari sot kryeministri i Shqipërisë, natko kryetari i Bashkisë Tiranës, ka firmosur bashkë me kryeministin Nano atko që të hiqen pjesë nga parku i liçenit edhe kur nuk ishin të zënë me ndërtime pa leje. Dhe më vonë po njëti kryetar bashkie ka firmosur së bashku me Sali Berishën në të njëjtën fletë, në të njëjtën hartë, që këto zona të kthehen në truan ndërtimi. Dhe më vonë, po ky njeri ka bërë studime për të zhvilluar pallate shumë kaq në ato zona dhe më vonë ka ardhur kryetari bashkisë që kemi sot, i ka marrë ato studime, i ka ribër nën pretekstin që un po i bëj pak më të vogla dhe ka dhënë ato leje që ne shikojmë sot. Domethënë, me kryetarin e mbarshëm ishin me se u sqaruan këto, u thanë që ishin 5 katëshe, po flasin për të pjesën poshtë digës, apo
Kam përshtypjen që në studimin marr edhe si i inspektoriatit e keni mbikëqyrë këtë punë edhe tani që jeni si kandidat na intereson këtë ta. Po, atëherë zoti zot... nëpërmjet këtij ndriçimi un dua të kuptoj sa i distancuar je ti realisht nga partitë kryesore dhe kështu zhbën dhe ti ato mitet që je. Jo, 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 një minutë, jo, jo, një minutë. Do të prish deri tani, ha. As majtas as djata. Ato mitet që thuat që shkoi të vendosur që që ti prishi punë djatë. Unë kam qenë antar i Këshillit Bashkiak Tiranës nga viti 2007-2011. Po. Jam i vetmi antar i Këshillit Bashkiak. Kjo cilësi, po. Jam i vetmi antar i Këshillit Bashkiak që kam dalë vitin 2008 dhe kam denoncuar pallatin që është ndërtuar në anash digës mbi gardën. Domthon jam i vetmi antar i Këshillit Bashkiak dhe ironia është që mbasi e kam bërë atë denoncim, telefonatat që pse dola nuk i kam marr nga kryetari i bashkisë nëse e ka apo partia e tij që ishte zoti Rama, i kam marr nga antar dhe drejtues të lartë Partisë Demokratike. Domthon kjo është pikërisht për të konfirmuar që këta njerëz kur vjen puna për të ndarë llokun më të mëdha, merren shumë mirë vesh me njëri tjetrin. Dhe kur vjen puna për të na bërë një shërbim për të zgjatur bulevardin apo për të bërë zgjidhur problemet e tjera që kanë qytetarët, çuditërisht ka një konflikt shumë madh dhe këto gjëra nuk bëhen dot. E vërteta është që si kryeinspektor i Inspektoratit Ndërtimor, në atë kohë, sepse tani ka ndryshuar ligji, kishte të drejtë të merresh vetëm me ndërtimet pa leje, ndërtimet me leje, sado abuzive që të ishin, nëse ishin bërë me procedurë ligjore, nuk ka qenë kompetencë e Inspektoratit Ndërtimor. Kështu që edhe në rastin e pallatit Vlorës, ne e kemi çuar për kallëzim penal, sepse ishte qartë një shkelje e çështjes pronësisë, sepse tretë çeriku asaj prone ishte det, në fatmirësisht inspektorati e kapi atë zhvillim ndërtimor, kur s'ishin hedhur akoma themelet e pallatit, thjesht po bëj sheshi i ndërtimit, dhe e kemi çuar për kallëzim penal, sepse ishte në shkelje të planit urbanistik. Ndërsa këto gjëra që ne po flasim tek zona e parkut liçenit, janë bërë dhe janë mbuluar nga ana ligjore, domthonë nuk ka palishmëri në mënyrën se si janë hequr copa nga parku i Tiranës. Ka qenë një marrëveshje politike e pastër midis të dy palëve. Për t'i hequr këtë zonë fillimisht nga parku, më vonë për t'i kthyer në trua ndërtimi, më vonë për të bërë studime dhe më vonë për t'i miratuar. Një proces 10 vjeçar. Një proces 10 vjeçar, sepse këta njerëz punojnë në mënyrë ose më saktë për ta thënë kështu, me që e kemi mësuar gjithë të shprehe, kjo klasë politike me dashuri dhe me qetësi është duke shkatruar çdo gjë me vlerë që ne kemi në këtë qytet. Po mendoj si do ta ndryshoni tër sistemin po nga karrika e bashkëkryetarit bashkisë Tiranë duke bëni dot. Po, pyetja është kjo, a është topike kërkesa e Bojaxhiut për ta çliruar Tiranën, Tiranasit? Jo, ta çlirojnë nga Tirana gjithë Shqipërinë. Po, për këtë do të flasim, po a është kërkesë utopike apo është e mundshme? Menjëherë mbas jam pjesë publicitare. Në këtë transmetim të drejtë për drejtë të studios hapur në maratonën tonë elektorale për çelësit e bashkisë, sot me ne është Gjergj Bojaxhi, kandidat i pavarur për Tiranën, bashkë me mua është Mentor Nazarko. Jemi duke diskutuar për mënyrën se si ka impostuar politikisht Bojaxhi fushatën e tij për Tiranën, fushatën elektorale. Një kandidat i pavarur i cili premton jo vetëm të ndërtojë apo të sjellë alternativa në mënyrën se si ai e shikon kur qytetin, por mbi të gjitha ta shikojë ndryshimin më thellë se kaq në të gjithë sistemin, si është ndërtuar sistemi. Pra, kemi një kandidat antisistemik që premton që nëse do të jetë në kryet bashkisë Tiranës, do ta ndryshojë sistemin e krijuar deri tani nga partia, do ta çlirojë nga korrupsioni, klientelizmi, nepotizmi dhe gjitha që e kanë sjell, gjitha këto fenomene që kanë sjell Tiranën në një qytet të pabanueshëm, thot Bojaxhi. A janë utopike këto premtime politike? Unë do vazhdoj të quaj politike. Pastaj nëse të shërojë mund të bëmë edhe thonjse apo jo. Politike në kuptimin e gjerë, do të thonë që i drejtojnë një audiencë kombëtare. Më shumë se për administratorin e Tiranës, ëh, këto janë artikulime të rëndësishme, siç tha edhe ndaj së bashku me mentorin vlerësimin që janë artikulime që zakonisht janë bënë lider. Një kombëtare, do të thonë. Eni më fal, më çu mund të them diçka, sepse këto artikulime dhe këto çështje rezonojnë në gjithë Shqipërinë, nuk do të thotë që nuk janë për Tiranën. Ne po bëjmë një bisedë për problemet që ka Tirana. E vërteta është që problemet që kanë Tirana janë të reflektuara në gjithë Shqipërinë dhe prandaj kjo duket sikur ka një rezonancë kombëtare. Ne kësaj gare i kemi hyrë për Tiranën, që t'i shpjegojmë qytetarëve të Tiranës çfarë shkon keq me këtë qytet, se si t'i tregojmë qytetarëve të Tiranës që zgjidhjet e problemeve të qytetit nuk vijnë duke marrë më shumë fonde, sepse sot Tirana është një grop e zezë që nuk dihet se si administrohet. Dhe nëse ne thjesht hedhim më shumë fonde, do hedhim më shumë fonde në grop.
Ne kemi ardhur për treguar qytetarëve të Tiranës që mashtrimet e kandidatëve të partive politike, ku thonë që do marrin më shumë vonde nga qeveria, nuk qëndrojnë, sepse në qofë se ne mbledhim se sa fonde dhe sa projekte po premtojnë gjithë kandidatët e Partisë Socialiste në këtë rast, me që Partia Socialiste drejton dhe qeverinë qëndrore, atëherë bie që do përdoret 5 herë buxheti i shtetit shqiptar për premtimet që po japin këto kandidatë në zonat ndryshme të Shqipërisë. E vërteta është që qeveria qëndrore sot është duke marrë... Pra po flet për gjithë territorin. Po, e njëti problem qëndror, sepse për të treguar qytetarëve të Tiranës se si po gënjehet, je i detyruar të tregosh se si këta po gënjejnë në nivel kombëtar. Po gënjejnë më shumë Erioni apo Alimi? Po kam përshtypjen që kandidati i Partisë Socialiste jo vetëm në Tiranë, po kudo janë duke gënjur më shumë. Por e vërteta qëndron. Po më bukur apo më bindshëm? Po çfarë si ka, nëse gënjesh është e bukur apo jo? Bindshëm, në momentin kur ai thotë që kam qeverinë mbrapa, edhe ai flet për disa projekte që kanë dhe përfshirje qeveritare dhe bashkiake dhe janë më të besueshëm. Por nuk na thotë si ka mundësi që kjo qeveri qendrore që sot është e mbytur në borxhe, që është duke marrë lek borxh për të paguar borxhin, do i gjeka këto fonde për Bashkinë e Tiranës. Dhe më rëndësishme, nuk na thot se si do qeveriset Bashkia e Tiranës. Kush e financon fushatën e zotit Veliaj? M'fal, se ti ke qenë në Bankë Botërore dhe ti ke pikpamjen, meqenëse na futet, s'kem çfarë bëjmë, na futen temat të qeverisë qendrore. Patyshim. Dhe ti je i mendimit që ky borxhi që po merret me terma më të lehtë, domethënë për të zvendësuar ato borxhet e vjetra që ishin me terma më të, si thosh, më të rëndë, me interes është borxh për i papërshtatshëm, kohë që organizmat financiare do kanë dhënë që bëheni këtë. Jo, ato na thonë që bëheni në mënyrë që neve të bëjmë një administrim më të mirë të borxhit. Nuk zgjidh thelbin e problemit, që ne jemi të zhytur në borxhe, dhe më e keqe se kjo, nuk është problemi që ne jemi në borxhe, sepse në borxhe mund të jetë edhe Amerika. Çështja është që ne jemi një vend që nuk kemi zhvillim ekonomik. Sepse nëse ka një zhvillim ekonomik, nëse ekonomia zgjerohet, nëse vendet e punësimit shtohen, atëherë një vend mund të prodhojë dhe ka mundësi edhe të shlyej borxhet me cilët i ka marrë për të investuar në ekonomi dhe në kapacitete njerëzore. Kështu që problemi që ne kemi nuk është thjesht që ne kemi borxhe. Problemi që ne kemi është që ne nuk kemi një model që të inkurajojmë të aftin, të ndershmin të ecë përpara, po inkurajojmë servilin dhe atë që futet në parti politike për t'u emëruar, për t'u punësuar. Kur ju pyesni kush e financon fushatën e Veliajt, ju vetë keni informacion për këtë apo thjesht kërkoni transparencë? Jo, e vërteta është kjo, që deri më sot partitë politike dhe kandidatët e tyre, qoftë nivel kombëtar, qoftë nivel qendror, nuk na kanë treguar se si financojnë fushatat. Dhe pasojë e kësaj ka qenë ky lloj korrupsioni që ne kemi sot qoftë në Bashkinë e Tiranës, qoftë nivel kombëtar. Dhe nëse ne nuk dim kush e financon fushatën, është mos e normale që ne themi që kjo fushatë po financohet nga bizneset të cilët duan të marrin leje ndërtimi, të fitojnë tendrat e bashkisë dhe të mos bëjnë atë shërbim pastrimi që ky qytet meriton. Ja, si ju po thoni, nuk na ka thënë kandidati për Tiranën i Partisë Socialiste si do ta qeverisë. Për ditë e thot. Si do ta qeverisë? Po nuk po na tregon, shikoj, përderisa nuk na thot si do zgjidhi problemin e administratës publike. Nëse neve vazhdojmë të punsojmë njerëz të politizuar, të cilët përzgjidhen në bazë të besnikërisë politike dhe jo në bazë të aftësisë, sigurisht që ne do administrohemi keq, do kemi shërbime të këqija. Nëse neve nuk dim kush e financon fushatën e një kandidati, domethënë ne kemi të gjithë drejtën të dyshojmë bazë të eksperiencës prej çerek shekulli, që këta kandidat do vazhdojnë të shërbejnë këtyre bizneseve që kanë financuar fushatën dhe kanë betonizuar pjesë të tëra të Tiranës, të cilat sot janë bërë të pajetueshme. Nuk zgjidhet dot problemi parkimit, nuk zgjidhet dot problemi këmbësorëve, nuk ka kënde lojrash për fëmijët, nuk ka zona të gjelbërta dhe ka shkolla me dy turne. Pse sot ne në Tiranë shkemi shumicën e shkollave publike fillore të vjeçare me dy turne? Sepse kryetarët e bashkisë në mënyrë sistematike kanë dhënë leje pallatesh, kanë shtuar densinë e banorëve në një zonë caktuar dhe nuk kanë zgjeruar infrastrukturën e nevojshme për të shërbyer këtyre banorëve. Pse? Sepse nuk përfitojnë ai shumë kur ndërtojnë shkolla dhe kur merren me probleme për shpronësimi e gjetje fondesh e projekte, sesa përfitojnë kur japin leje pallatesh. Dhe ne sot kemi dy kryetar partish, të cilët të dy së bashku kanë administruar Tiranën për përthyse 15 vjet. Domthonjë që nga viti 99 deri më sot, njëri kryetar ka qenë 11 vjet, tjetri është bërë 4 vjet. Dhe këta dy kryetar sot na kanë emëruar dy kandidat nga partitë e tyre, të cilët fare haptazi e thonë që ne do të vazhdojmë drejtimin e
atyre që kanë qenë para nesh. Dhe rikthehemi pak, jemi tek ai qeni që kafshon bishën e vet dhe nuk merr përgjigje asnjëherë, jemi në qark të mbyllur pasi ju vazhdoni të thoni që fajin e kanë ata për mënyrën se si e kanë konceptuar sistemin. Po ju këtyre njerëzve me cilën si e kanë konceptuar, si e zbatojnë, sepse sistemi jon kushtetues dhe ligjor nuk kanë problem thelb. Si aplikojnë sistemin. Tani problemi është ky. Juve do të vini skanin për të parë sa apolitik janë njerëzit me cilën do bashkëpunoni? Se më thënë se dukeni si një ishull në antisistemi brenda sistemit. Eni, pyetja është më shumë vend, çështja qëndron. Kjo do, domthonë e para, në radhë parë duhet themi duhet ta pranojmë këtë që kemi, këtë gjendje që kemi, këtë situatë që kemi apo duhet bëjmë diçka? Duhet veprojmë si qytetar të nisim një model të ri, të japim qytetarëve dhe mundësinë qytetarëve të Tiranës që të kenë mundësi të zgjedhin, ore duan të vazhdojnë këtë lloj modeli apo duam të provojmë diçka ndryshe. Kjo është e para. Pra, nëse ju fitoni, ju fitoni dhe ne e pranojmë të. Ne, qytetarët e Tiranës, pra thon që jemi dakord. Juve si do zgjidhni konfliktet brenda? Po çfarë, më cila, për çfarë? Për çfarë konfliktesh flasim? Nëse po flasim për konflikt lidhje me, zem zonat e gjelbërta, ku sot Tirana ka 1 metër katror sipërfaqe të gjelbër për banor. Mesatari europian është 7. Dikur Tirana ka pas më shumë se 7 metër katror për sipërfaqe të gjelbër për banor. Kjo mund zgjidhet me dhe nuk duhet zgjidhur më. Ne kemi jemi zhgënjur nga kjo klasë politike. Edhe unë vetë gjëja e parë që do të bëj si drejtues i Bashkisë Tiranës, do të firmoz dhe do të filloj procedurën për të bërë një referendum lokal. Për çështje lokale, që do të thotë? Nuk duhet jam unë që të vendos nëse Tirana duhet i ruaj ato zona të gjelbërta tek parku i liçenit dhe të fusi ato zona që janë hequr. Duhet të jenë qytetarët e Tiranës. Unë do ta shpreh vullnetin tim. Unë do them, po, këto zona duhen futur. Do t'i miratoj me vendimare ekzekutive, po ka nevojë që qytetarët e Tiranës të votojnë me referendum për parametrat bazë për gjërat më thelpsore që ka ky qytet. Do me thënë, duam që zonat e gjelbërta mos preken më. Kjo do të thotë që lulishtja mbrapa pallatit kulturës, sot, pavarësisht se ne na duket sikur zona e gjelbër, në fakt është në projektin e Tiranës, në planin urbanistik, është zonë ndërtimi. Zona përballë Rognerit, nga ana tjetër e bulevardit, ajo lulishtja ku është dhe busti që më shtat. Është miratuar ai plan urbanistik apo? Është i miratuar, është në fuqi. Zona përballë Rognerit. Nga kryetaja apo? Po, është e miratuar, është në fuqi. Është për lejet që jep sot zoti Basha, janë të gjitha të bazuara mbi atë plan. Kanë ngrirë apo? Jo, nuk janë të ngrirë. Zoti Basha vazhdon përditi e plan ndërtimi. Dhe lulishtja përballë Rognerit, ku është edhe bunkeri, ku është edhe busti që Malstafës, në plan urbanistik Tiranës është zonë ndërtimi. Tani, ne kemi nevojë si qytetar të shprehim qartë azi vullnetin ton që territoret e gjelbërta minimumin mos preken, të paktën të ruajmë këtë që kemi, sepse nëse vazhdojmë të votojmë për këto parti dhe për këto kandidat, do shikojmë që mbas disa vitesh Tirana do t'i humbasë disa nga këto zona të gjelbërta. Siç e thash, më fal, po nëse se bëj një kështu duke marrë spunën kjo që thatë ju, është një truk që po përdoret edhe për shkak të ndryshimit të sipërfaqes njësisë territoriale tani pra të Tiranës sotme, duke përfshirë dhe zonën rurale, ato sipërfaqja e gjelbër për banor rritet, sepse në fund të fundit është lidhur me njësinë, kështu që është përdorur, mbaj mend që është përdorur ky argument edhe përpara se nga vet Basha. Po. Do të duke pretenduar të futet pas kuqani, do futet këto. Prandaj edhe un po them që ne duhet në radhë parë me referendum të miratojmë zonat e gjelbërta që ka sot qyteti dhe t'i ruajmë një herë për gjithmonë. Ne duhet me referendum të shprehemi qartë që ne nuk mund të vazhdojmë të zhvillojmë qytetin e Tiranës brenda tij nëse neve nuk rregullojmë infrastrukturën minimale që ka nevojë një qytetar sot. Ç'do të thotë? Kaq hapësira gjelbërta, kaq këndelorësh, shkolla fillore, kopshte dhe çerdha pa turne. Dhe nëse neve do kemi mundësi dhe kur t'i rregullojmë këto parametra, atëherë mund të vazhdojmë të zhvillojmë qytetin, sepse ndryshe do vazhdojmë të bëjmë njëtën gjë, të krijojmë një qytet me beton, ku ne ndihemi gjithmonë më pak qytetar. Ne dalim sot nga shpitona dhe ne fillojmë bëhemi më agresiv me bashkëqytetarët tanë, për shkak të mënyrës se si ky qytet është ndërtuar. Si do bashkëpunoni me partit? Më ka ngelur kjo pyetje akoma dhe riboj sepse jam në fund dhe dua përgjigje. Ne përgjigje ime shumë e qartë. Nëse partitë politike nuk pranojnë vullnetin e qytetarëve të Tiranës, dhe ky vullnet po prezantohet me këtë program dhe me këto qëndrime që ne kemi. Nëse ju fitoni, si do ta zgjidhni, do ju duhet firma e ministrit të financave për të marrë çdo lloj kredie? Po pse ka, domethënë, problemi është të tjerë tjerë. Do keni nevojë për pushtetin qendror, pra për atëre, problemi sot në Tiranë është se Tirana nuk ka marrë kredi, nuk ka pasur lekë.
domnul arsye që ne sot kemi arsye që zoti Basha thotë që më janë bllokuar justifikimet zoti Basha neve bien peng neve bien peng e justifikimet njerëzve të paaftë nuk kemi patur deri tani ndonjë përgjigje shtrim nga ana e zotit Rama që thotë që jo nuk e kam bërë zoti Rama i intereson ti inkurajoj njerëzit të besojnë që në fakt nëse nuk bashkëpunon me qeverinë qendrore nuk bën dot asgjë e vërteta është që ne kemi shumë bashki në rang territori që kanë qenë gjithmonë të drejtuara nga antarë të partive opozitare dhe që kanë qenë opozit dhe nuk kemi pasur këto probleme. Shikoj rastin e bashkisë Durrës, e cila ka 8 vjet drejtohet nga një kryetar bashkie nga Partia Socialiste. Këshilli bashkiak i Durrësit ka 8 vjet që kontrollohet nga Partia Demokratike sepse ka shumicë absolute në Këshillin bashkiak Durrësit dhe Durrësi nuk ka pas bllokime projektesh. Ka pas sherrë në Këshill bashkiak, janë përplasur për 2 javë, po Durrësi gjithë punët e veta që ka pasur të mira apo të këqija i ka bër. Dhe kjo tregon që ky lloj argumenti që këta kanë hedhur këtë fundit është për tremur qytetar të Tiranës. Por e vërteta është që ne kemi nevojë të shprehim qartë që ne nuk mund t'i përkulim presionit, nuk mund t'i përkulim faktit që kjo klasë politike po na kërcënon dhe për këtë arsye ne nuk rregullojmë dot jetën tonë dhe qytetin tonë. Nëse kandidatët e partive të mëdha duan të zgjidhin problemet e qytetit, le të dalin dhe diskutojnë arsye dhe kauza pse ky qytet ka përfunduar në këtë mënyrë. Dhe ne kemi bërë qartë, ne kemi folur, ne kemi dalë edhe përballë dy kandidatëve në mënyrë të veçantë zotit Veliaj dhe kemi thënë: Zoti Veliaj, çfarë do të bësh me territorin poshtë digës liçenit që akoma nuk janë dhënë leje? Do ta rifuzosh brenda parkut apo do të lejosh që ai territor të vazhdojë të jetë në zonë për ndërtim? Çfarë do bësh me zonën e parkut mbi Akademinë e Arteve, midis korpusit dhe gardës? Do ta rifuzosh këtë territor brenda parkut liçenit apo do të vazhdosh ta lejosh siç është kthyer në zonë ndërtimi? Pse kandidatët e partive nuk janë përgjigje për këto gjëra? Pse nuk mbajnë qendrime të qarta? Dhe edhe rasti i plevit të Diga është një rast ku ne kemi një proces gjyqësor që për mendimin tim është i stisur. Ai vendim u mor gjasme para fushatës për dhënë për të qetësuar në artificiale qytetarët që tani çdo gjë është okay. Nuk është e vërtetë. Dhënia atyre lejeve do shkaktojnë një dëm të pariparushëm për qytetin e Tiranës, sepse në momentin që një leje është dhënë, është praktikisht e pamundur ta anullosh. Dhe neve do duhet ose siç bëri qeveria me rastin e ujit ftoht, pallatit ujit ftoht, që e prishi pallatin, por është detyruar të dëmshpërblyej pronarët, pavarësisht se pallati ishte dhënë në mënyrë në një proces jo tregut. Përgjegjësinë e ka pushteti kur e jep lejen dhe jo zhvilluesi apo ndërtuesi. Kështu që neve nuk duhet merremi shumë kush është ndërtuesi dhe zhvilluesi. Pavarësisht se kush mund të qëndrojnë mbrapa tyre, është mirë apo keq, le të shkojë dikush tjetër të bëjë investigim dhe të ndjeki. E vërteta është që ato leje janë dhënë si një proces korruptiv i pastër politik që nga kryeministri në vitin 2004 me të gjithë kryeministrat dhe kryetarët e bashkive deri më sot. Dhe këta njerëz i kanë firmosur dhe i kanë vulosur ato procese secili një nga një. Dhe sot nuk mund ta hiqen sikur janë për ruajtjen e parkut. Kandidatët e tyre, nëse duan të shkëputen nga partitë dhe nga kryetarët e tyre, le të dalin hapur dhe të na thonë qëndrimet e tyre bardhë dhe zi mbi këto territore dhe ofi me fjalë përgjithshme. Në hyra e fundit në Zarko? Edhe është sfit fakt për inteligencën e gjithkujt që e ka inteligencën aktive, kuptohet, është ndrimi ose dalja kthetrave të Luanit të Gjergj Bojaxhi, domethënë nga njëri i cili ishte pjesë e sistemit, pavarësisht se me individualitetin e vet, po të mos ta kishte atë nuk do dilte, do të thënë. Me sopa, më duket. Me pinca. Ishte natyrisht se pa që Rama, nuk e di. Po e pinca, është vërtet për të hequr dietën e paligjshme të energjisë. Ndërkohë vazhdoi të blije energji nga Serbia, domethënë nga EFT-ja ose domethënë vazhdoi, ishin ato problemet që vonohej linja e interkonjeksionit etj etj. Po kjo është një temë që ndoshta mund të trajtohet në një herë tjetër. Ajo që do zdua që ta pranoj të mirë qenë këtë kriticizmin tuaj ndaj të gjithë partive, pra këtë shndrim, domethënë ky është e kuptimi metaforës daljes kthetra të Luanit. Megjithatë ju keni një gjykim tuaj, keni gjykim tuaj për mënyrën se si kanë qeverisur dy palët, doan pas sentimentalizmin e dikujt që ka qenë në forumet drejtuese të PD-s. Ju nuk besoj që mendoni që dy kanë qeverisur një lloj, doan ka problematikat përbashkëta sigurisht,
ka kontrol të oligarkëve në një shkallë tjetër, por nuk mund të thoni që Edi Rama e ka qeverisur Tiranën në të njëjtën mënyrë si ka qeverisur Basha, apo jo. E nuk mund të thoni që nuk ka rëndësi për mua bashkëpunim me qeverinë, do të thonë në moment kur ka një farë rëndësie për përdorimin e fondeve të caktuara, për konkurime në ato fonde që jepen në njësive vendore etj etj. Pra, këto janë momente që meritojnë sqarim, do thonë nga ana e një kandidati i cili thotë se unë dua ta sfidoj tërë sistemin tërësi dhe madje edhe sistemin në tërësi në gjitha korat, se ju thoni që sistemi në gjitha korat s'ka funksionuar. Atëherë unë do të thoja që në radhë parë unë jam kthyer në Shqipëri në vitin 2005, në tetor mos gaboj, mas zgjedhjeve të fushatës 2015, të 2005-s, dhe kam qenë moshën 31 vjeç. Që ju besoj pa dashur absolutisht të jap ndonjë kështu ndjesi të gabuar, besoj që kam qenë dhe naiv dhe idealist. Kam dëshirë të mendoj që idealizmi më ka ngelur, naiviteti më ka hikur. Dhe gjatë gjithë këtyre viteve, siç thash, unë mendoj që është e pamundur që dikush të vijë jashtë sistemit dhe ta sfidojë këtë klasë politike, sepse duhet ta njohësh pak sistemin nga brenda. Pastaj, je përfshirë apo jo në sistem në kuptimin e përlyerjes, unë këtu jam, qytetarët e gjykojnë, unë besoj që nuk jam i përfshirë, ndryshe s'do guxoja të dilja i vetëm përpara këtyre partive politike. Megjithatë, unë mendoj që këtu nuk është çështje që nuk duhem t'ia dim për qeverinë qendrore. Këtu është çështja që problemet bazë dhe thelpsore të administrimit të Tiranës kanë bënë me administrimin e territorit dhe kjo gjë në radhë parë është e drejtë e kryetarit Bashkisë Tiranës me administratën ekzekutive që ai ka nën vete. Dhe ne kemi nevojë të kuptojmë që problemet tona janë shumë të thella, problemet tona janë akumuluar ndër vite dhe nuk duhet të pretendojmë që mund të zgjidhen shumë kollaj. Prandaj, ajo që unë ofroj është shumë e qartë. Ne në radh parë kemi nevojë të ndalojmë shkatrimin që po i bëhet Tiranës dhe shkatrimi mund të ndalohet edhe pa bashkëpunim me qeverinë qendrore. Absolutisht unë jam i hapur për çdo lloj bashkëpunimi me Këshillin Bashkiak, me qeverinë qendrore që është në interes qytetarëve. Por ne mund të ndalojmë shkatrimin e Tiranës sepse mjafton një hallk në Bashkinë e Tiranës në nivel lokal, që në këtë rast mund të jetë kryetari i bashkisë, të thotë jo dhe mjaft shkatrimit dhe shkatrimi ndërpritet. Pastaj se si do të rindërtohet Tirana për të ardhmen, jemi të gatshëm ta bëjmë këtë bisedë publike, transparente dhe të shikojmë nëse këto parti politike në nivel lokal apo qendror janë të gatshëm ta rikonsiderojnë se si Tirana mund të zhvillohet ndryshe. Do ta bëjmë një herë tjetër. Por ne në radhë parë duhet të ndalojmë shkatrimin që po i bëhet qytetit. Do ta bëjmë një tjetër bisedën, do ta bëjmë një tjetër bisedën sa i takon programit që ka për Tiranën Bojaxhi sot. Vendosëm të ndalonim. E deri tani ka një pjesë, ka pjesën për qeverisë, mirë qeverisje në. Po, kjo është pjesa më e rëndësishme në mënyrë se si e ka impostuar nga programi politike, pra sa i takon filozofisë, administrimit dhe qeverisjes Tiranës nga kandidati pavarur Bojaxhi, i cili ka thënë gjithmonë do futem në garë, por nuk ka thënë asnjëherë do fitoj. Gaboj? Çdo garë hyet për të fituar. Sidoqoftë, e rëndësishme në këtë garë është më shumë se të fitojë Gjergj Bojaxhi, është që qytetarët e Tiranës të kenë mundësinë dhe alternativën të shprehin qartë vullnetin e tyre për çfarë lloj qyteti ata duan. Nëse ky vullnet dhe kjo masë njerëzve është e tillë që të fitojmë në Bashkinë e Tiranës, shumë mirë, ne jemi të gatshëm për të administruar me integritet. Sa ka kushtuar fushata deri tani, sa është fatura, si kanë qenë donacionet? Ju keni deklaruar që prisni donacione vetëm nga qytetarët, u pranonin donacione nga biznesi, e thamë edhe në fillim të misionit. Si e keni gjetur këtë approach apo approach krize dhe ajo? Të gjitha i kemi bërë publike, të gjitha janë në faqen tonë të internetit dhe në Facebookun ton dhe ne do të vazhdojmë. Është totalja e faturës, domethënë. Po, ju them drejtën, fushata vazhdon dhe unë nuk jam financiar fushatës, kështu që nuk keni një faturë. Jo, janë të përfshirë në faqen. Shiko, unë nuk bëj administrimin teknik fushatës. Unë e kam bërë të qartë që do të bëj transparente çdo gjë. Nëse ju sot më pyesni se sa shumë e dhuruar, unë nuk e di sepse jo çdo ditë marr informacion se si administrohet fushata në aspektin e shifrave. Të njëjtën gjë për shpenzimet, sepse mund të kesh një shpenzim sot, do s'ka ardhur fatura etj etj, këto janë çështje shumë teknike. Jo, pyetja e rëndësishme është që neve tani në fillim të fushatës, gjatë fushatës dhe deri në fund të fushatës do ta bëjmë transparente të gjithë procesin, qoftë të dhurimeve nga qytetarët, qoftë të shpenzimeve që ne do kemi gjatë fushatës dhe do jetë një fushatë
shumë herë më e lirë se kandidatët e partive. Kërkesa për kontributet qytetare është fakt është e re në Shqipëri, nuk dia është përdorur më parë, është stili, është stili amerikan. Është stili amerikan sigurisht, por është hera e parë që aplikohet në Shqipëri dhe jam kurioze të di mënyrën se si është përgjigjur, si është pritur Gjergje. Është pritur, jeni pritur shumë pozitivisht, po t'ju them të drejtën, ne kemi pasur shumë probleme, sepse kjo lloj klime që kanë krijuar këto parti politike, jo mos besimi nga qytetarët, është frika që kanë qytetarët dhe ka shumë qytetarë që hezitojnë të na mbështesin me kontribute, sepse kanë frikë, sepse do jetë emri tyre publik dhe kanë frikë nga reagimi i partive politike dhe administratës shtetërore. Ka shumë qytetarë, dikush mund të ketë edhe një biznes fare të vogël, i cili do që të dhuroj 5.000 lek apo 10.000 lek të reja, dhe kanë frikë ta bëjnë, sepse kanë merak se do vi nesër tatime dhe do të ndryshkojnë për këtë kontribut që kanë bërë një kandidati të pavarur dhe që ka dalë kundër këtyre partive politike. Do më thënë, dhe vetë kompanit, për shembull neve dëshironim që kompanit e celularve na jepnin mundësinë në basë një marveshtë dhe një kontrate, që çdo qytetar me një SMS të thjesht, duke i rënë një kodi, mund na dhuronte qoftë edhe një 2.000 lekë vjetër, një 5.000 lekë vjetër. Por nuk kemi pasur mundësi ta bëjmë, sepse kompanit telefonike kanë qenë të hezituara, të paktën disa prej tyre, të gjitha, por ideja është që ata duan ota bën të gjitha, mos e bëj asnjëri, që t'i japin mundësi qytetarëve, sepse çfarë ndodh? Në vende të zhvilluara perëndimore, pothuajse çdo qytetar, sado i thjesht, ka një credit card dhe mund të bëjë një donacion nëpërmjet credit cardës. Ndërsa në Shqipëri, përqindja e popullatës që ka credit card është shumë e vogël krahasim me totalin, dhe kjo do të thotë që kontributi nëpërmjet credit cardës është një mjet shumë i cunguar. Në mënyrë është i kufizuar. Dhe mjeti më i kollajshëm që një qytetar pa harxhuar dhe kohë, pa shkuar në radhë, pa shkuar në bankë, pa ardhur tek zyrat tona, të bëjë një kontribut është nëpërmjet celularit. Dhe kjo ekziston si mundësi sepse edhe në raste katastrofash natyrale ne kemi mundësi të dhurojmë nëpërmjet celularit një fond sa do të vogël. Fatkeqësisht edhe vetë kompanitë telefonike janë të friksuara që ta vënë këtë shërbim në dispozicion. Është më të frikësuar nga çfarë? Se nuk duan, duket sikur po përfshihen në një fushatë elektorale, me isën thel ky do të jetë një shërbim. Dhe ne kemi pasur hezitim nga ato për ta përfshirë këtë gjë. Domethënë, e thash këtë si shembull për treguar që ka një klim frike, siç ka një klim frike për qytetarët që kanë frikë të japin firmën, sepse punojnë në administratë shtetërore, ka edhe një pjesë të madhe të qytetarëve, të cilët kanë frikë që ta japin publikisht kontributin e tyre dhe kjo na pengon që ne të kemi një bazë dhe më të gjerë qytetarësh që kontribuojnë. Kam të kaluar minutazhin, por nëse është kurt mentor. Do të kuptova që të shndrohen analistë me atë pyetjen që si ka qeverisur Rama Bashkinë, si ka qeverisur Basha, po mund të përgjigjem, më fal, mund të përgjigjem? Po mund të përgjigjesh, po ndoshta meqense ju vendosni në këtë garën e vlerave aftësitë menaxheriale, eksperiencën tuaj menaxheriale në një end publik, edhe këta dy kandidatë të tjerë kryesor, po i quaj ofron gjithashtu këtë thuash aftësitë menaxheriale. Velia në një ministri që mbahet nga disa vëzhguesje, kurse pyetja është ka se çfarë dikon ti për aftësitë tyre menaxheriale? Mentor, unë nuk kam se bëj komente për aftësitë tyre menaxheriale, sepse për mua ato janë dy kandidatë të emëruar nga kryetarët e partive tyre që do përfaqësojnë interesat dhe biznesin që kanë financuar këto parti. Nuk ka rëndësi nëse njëri është më i ri dhe më energjik, pavarësisht se ka shumë pikë pyetje në lidhje me integritetin e tij, dhe tjetri është më me eksperiencë dhe pjekuri moshe, por nuk ka atë lloj energjie që mund të ketë nevojë Bashkia e Tiranës për t'u administruar aq më tepër tani që po bëhet një mega qytet. Ju shprehet pikë pyetje për integritetin e kandidatit PS-s? Un kam shprehur pikë pyetje në bazë të atyre gjërave që un kam dëgjuar publikisht. Tani, në lidhje me kryetarët e partive. Nga Berisha e keni dëgjuar se Berisha juve ende s'ka filluar të përmendi, po se s'do më është ndrum faktor, po është i mirëpritur të na përmendi. Ashtu siç është i mirëpritur dhe kryetari. Di që do doni ose kush ka përmend ai zakonisht rritet karrierë, po që më pyetët në lidhje me punën e bërë nga kryetarët e partive. Unë mendoj që sekretar bashkie. Sekretar bashkie. Unë mendoj që zoti Basha, sekretar bashkie, është një katastrofë dhe mendoj që ato leje ndërtimi që ka dhënë më pak se zoti Rama, po janë se do të thotë e ka ndaluar Rama në fakt, pak. Jo, ka shumë arsye. Ka shumë arsye, nuk besoj që ka të bëjë që ka ndaluar zoti Rama, por ato leje që ka dhënë janë shumë të këqija për mendimin tim dhe shumë të dëmshme për urbanistikën e qytetit. Zoti Rama ka dhënë disa herë më shumë leje se zoti Basha, se ka qenë për një periudhë më të gjatë, dhe një pjesë e tyre kanë qenë shumë të këqija dhe një pjesë tjetër kanë qenë le të themi normale apo të pranueshme le të themi. Kështu që ky është opinioni im në lidhje me të dy. Të dy në thelb kanë vazhduar të bëjnë zhvillim urban të qytetit,
për interesat të klientëve dhe në zhvillimit pronave ndryshme dhe nuk kanë zhvilluar infrastrukturën e nevojshme si sistemin e shkollave, çerdheve dhe kopshteve që ka nevojë qyteti. Kështu që në thelb të dy kanë shkatruar cilësinë e jetesës qytetit. Pavarësisht se njëri ka bërë më gjatë, tjetri më shkurt, njëri ka bërë më shpejt dhe tjetri më avash. Do jeni më prezent online apo në terren dhe kjo është pyetja fundit. E niset fushatën tuaj në online, pastaj zbritën në terren. Si do ta vazhdoni, në online apo në terren? Jo, në fushatën e kemi nisur që në fillim në terren dhe online, sepse ne kemi bërë qartë që ka një pjesë të mediave të cilat nuk na tregojnë ashtu siç duhet. Unë falenderoj. 4 dhe studio hapur nuk bëjmë pjesën këtë. Unë ju falenderoj për ftesën dhe për mundësinë që na dhat. Dhe është vërtet edhe News 24 të paktën deri më sot na ka reflektuar edhe në kronikat e lajmeve, por ka shumë televizione të tjera të cilët janë të lidhur me ndërtues që kanë interesa konkrete me lejet e ndërtimit që presin marrin në Tiranë dhe ne do ta bazojmë në radh par fushatën në mediat online, kuptimin mediatik. Pjesa në terren dhe takimi me qytetarët nuk diskutohet. Dhe kjo gjë do të vazhdoj paralel deri në fund. Ato televizione që kanë integritetin, dëshirën dhe mundësinë na japin mundësi dhe dritare që ne të flasim dhe të shprehim opinionin tonë, do jenë të mirëpritur dhe ne do të vlerësojmë deri në fund. Unë uroj suksese në fushatën tuaj, sigurisht në 20 qershor, ndoshta do të kemi mundësi përpara kësaj date të takojmë sërish Bojaxhi. Deri atëherë unë uroj suksese. Faleminderit Nazar Koqi që ishe me mua, sigurisht do të jemi përsëri bashkë gjatë kësaj maratone elektorale, të cilën ju kujtoj edhe një herë e vazhdojmë që nga 1 qershori çdo ditë, nga e hëna në të premte, do të vazhdojmë kështu deri ditën e zgjedhjeve, por edhe më pas do jemi në këtë studio me analiza, debate kandidatësh, intervista dhe formate të tilla. Nesër kemi një debat shumë të rëndësishëm kandidatësh të një qyteti shumë interesant dhe shumë të dashur për gjithë ne. Nuk po e them që sot, që t'u alë surprizë për nesër. Natë e minë, takimi është në orë 20:30, nesër.